topi për Muzakën. Tenton shkëputën dhe ndjek ka pas Vukčević. Krosimi drejt zonës, Salihi. E ka ulur topin Salihi. Goditja drejt postës Salihi, super gol. Salihi, 1-0 Shqipëria. Zblokon në fundesha Hamdi Salihi. Super goli Hamdi Salihi ti dha fitore 1-0 kombëtarës shqiptare ndaj përfaqësuesës së Malit të Zi, njëkohësisht triumfi i parë në transfer i trajnerit Kuzhe që kur ka marrë drejtimin e skuadrës tonë përfaqësuese. My opinion result is something what make us happy. Sigurisht pa që ndërtuam gjërat mia sot në ndeshje, jam i kënaqur me fazën mbrojtëse, jo dhe aq me sulmin, pasi ne unë që në fillim flores Eritasi Skela që besoj se do ta kishim ndihmuar shumë fazën sulmuese. Një ndeshje mjaft e mirë e kombëtarës shqiptare e cila gjatë gjithë minutave u tregua kompakte duke mos i lënë shumë hapësira sulmuesit të Romës Vučinić, i cili humbi pothuajse çdo duel me kapitenin Kuqezi Lori Xana. Në minutat e para, Kuqezinjt ishin më të rrezikshëm, por në gjuajtjet finale kemi treguar shumë pasaktësi. Nga ana tjetër, lojtarët e Malit të Ziu mjaftuan vetëm me kontrollimin e tepërt të topit, duke mos rrezikuar seriozisht portën e Hidit. Ndryshe ndodhi në fillimin e 45 minutave të dyta, ku vendasit të zgjuar nga gjumi ishte shumë pranë golit të avantazhit, por Hidi u tregua i vëmendshëm. Rasti më i mirë për tanët ishte gjuajtja e agollit, por transversa nuk lejoi që topi të përfundonte në rjet. Në minutën e 79, disa sekonda para ndërimit, Hamdi Salihi shënoi një super gol duke i dhënë avantazhin Kuqezinjve. Në minutat e mbetura, Kuzhe i jep shansin disa lojtarëve të rinj, gjë e cila i dha freski dhe frymëri ekipit. Kështu Shqipëria ka fituar miqësoren e parë në prag të eliminatorëve të Euro 2012, ndërkohë që me dy qershor do të ndeshet me përfaqësuesen e Andorrës.